Qeveria gjatë ditës do të dalë me një vendim konkret lidhur me çështjen e vaksinimit të fëmijëve nëpër shkolla dhe kopshte. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe njoftoi se kërkesa e ministrit të Arsimit Arber Ademi ishte që kjo çështje të bisedohet edhe në seancën e qeverisë, në mënyrë që të jepen mendime juridike nga sekretariati për legjislacion dhe të gjendet një zgjidhje e kënaqshme. Ne kemi pasur takim ju zyrtar me Ministrin e Arsimit dhe Ministrin e Drejtësisë të dielën në kuvend. Pas inaugurimit të presidentit, ishin të pranishëm shumë deputet, një pjesë të tyre janë mjek. Ishkon bjë mendimet, por Ministri e Arsimit dëshirojnë të që këtë qështje ta parashtroj në seancën e sot me të qeveris që të marri mendimet të caktuara juridike nga Sekretariati për Legislacion. Kështu që besoj se deri në fund të ditës do dalim me një vendim konkret, ta Venko Filipçe, Ministri i Shëndetësisë. A i mëtej potencoj se nuk do të tërhiqet nga vendimi që të gjithë fëmijët në shkollë dhe kopshte të jenë të vaksinuar. Kjo me qëllim që, si që tha i, të mos lejojnë që të përsëritet kjo gjendje në shtetë, ku nga epidemia u shënuan dhe disa viktima.